Juno, ti shtron një pyetje shumë interesante. Pse Amerikanët duan ta marrin me forcat Groenlandën, ndërkohë që kanë marrëveshje partneriteti edhe me NATO-n e me të gjithë vendet e Europës. Gjithë qëllimi kryesor nuk është për çështje militare ose çështje ushtarake, është thjesht që territori i saj ose ekonomia e saj, me fjalë që në të ardhmen do zhvillohet shumë, të futet në GDP-n e Amerikës. Unë edhe para shumë viteve, para 25 vjetëve, ju kisha drejtuar letër autoriteteve shqiptare, ose më saktë domerëve që drejtojnë shtetin shqiptar, që emigracionin ta drejtojnë drejt një vendi të madh që do marrë zhvillim më vonë, thjesht për ta futur në GDP-n shqiptare. Sikundër edhe një vend afrikan që ka burime natyrore, resurse të shumta, mund të bëjmë një marrëveshje dypalçe, pa ta shkruajtur, me qëllim që ata të mbulojnë një pjesë, fjalë nëpërmjet resurseve, të mbulojnë një pjesë të borxhit ton. Sa më i madh GDP-ja, aq më shumë sfumohet borxhi i brendshëm. Edhe ky është i qëllimi i Trumpit, që tani e ka kuptuar, ose ja kanë thënë ata ekonomistët. Unë këtë gjë ja kam thënë autoriteteve shqiptare këtu e 25 vjet para. Hap letrat që ke drejtuar, i ke vizionet e qarta. Ciao.